emri të Haziri dhe këto janë përgjigjet e mia për after party. Unë jam Fidan Goshi, këto janë pyetjet e mia për after party. Bashkëjetesë apo martesë? Martesë, gjithmonë. Dyshe e mirë në muzikë apo në shtratë? Të gjithë. Gjeloze për fanset në koncerte apo në Instagram? Asnjëna. Më suksesshme vetëm apo të dy? Të dy. Ok, dhurata të shtrejta apo dhurata simbolike? Të dyja. Veshje sensuale apo sportive? Zakonisht sportive. Rasmë me të pana apo private? Tjetin që kam dëshirë private. Lajmë në portale apo klikime në YouTube? Klikime në YouTube. Rita Goshi apo Rita Goshi? Rita Haziri Goshi. Dhe kjo ishte Rita Haziri për bonë në Rita Goshi. Levatim apo dashurim? Të dhja.